Ha moj, çka je tu lyp kënej pari? S'e di, më kanë thonë që po shitka qekjo shpi. Ja, mazalla, unë e kom ble këtë shpi, unë e kom ble. Jo, pa, pa, pa. E madhe për mu shumë është. Unë e vetme jam. E madhe, s'më vyn. Ja, ja të kallzova, unë e kom ble këtë shpi. Po, a? Pa, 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 pa. Hallall t'koftë. Paske dal ma i zoti n'këtë mahallë. E, zotësia ime s'ka të pagume. Po. Pa, pa, pa. Nejse, më fal, po heci unë. Kadalë moj, po te a s'ki, ku jeton ti? Ku? Ja, unë me qira, e vetme jam. Ma bre, ai, po, a po mund me ja dalë diqysh, a jo? Po, qysh e ka shkrujt Zoti? Po, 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 s'ki faj, s'ki faj. Thave e vetme je, a? Po, qysh e kolli vet jam. Që 12 vjet më ka dek burri. Eh, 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 po. eh, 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 bre, po edhe mu, bre, bash, Bash në qëkëtë kohë, që 12 vjet edhe mu më ka dek gruja. Po, shka thove? Pa, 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 pa. Zoti ishalla me iman e pas çu. Amin, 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 po, a pate fmi, a jo? Jo, jo, e vetme jam. Ah. Po. Vallaj, unë i kam nja dy desh. Mm E njoni aty martohet, aty dahet, që gjash herë i ka ndodhë qështu. E tjetri valla met pa martu met. Po dhe po, kismetit nuk p'i dihet. Qashtu, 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 po, hajde, hajde hyj mrena pak. Jo, Nur, mos po të del naj fjalë, naj llaf. Ah, po ti prej ka po ma di emnin tem? Po ti çfarë zotnie, ku mos me ta përmen emnin? Allah hile, hajde hyj mrena në oborr, bojmë muhabet, ulmi qaty. Nejse, nejse. Hajt se s'po ta prish. Po, pse ti ke nejtë pa martu që sa vjetë? As fëmi, as kurgjo? Jo, shka ma e keqe, as familje s'kam. Sen s'kam, kërkon s'e kam. Si më vdiq burri, 12 vjet, qysh e kolli vetë kom met. Ma bre, ma bre. Po gjynah bre kështu me nejtën ti, vijush që sa vjet bre. Dikush duhet me sevap me tyje. Jo, s'ka ma si njerëz. Sot krejt janë dallaverxhi, krejt. Ja, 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 mos thuj dy herë. O, tezja pas ardhën. Tezja. Teze. Jo, more çfarë teze, more. Ku i shika? O, më falë bese, pilak më duk, si tetja, valla. Po, po, që Po, valla, po. Qysh jeni, jeni mirë? Mirë, mirë, po ti, ti ka një pa më tem ti? Nuk e njoh, bre, që tash i kem tu njoftu, e. Babi, e din ti shumë mirë, e din. E di. Hajde, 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 ecni. Me ju ngu juve. Ha, thona, si rrushin pregull, bre, hej. Hej. Djemtë e tu? Po, po, po. po. Vllaznina, bile kena edhe një motër të martume, jo, në Gjermani është. E ti halla, ki djem? Jo, as djem s'kam. Qysh e kolli vetë jam. Te une as nona, as nusja nuk kajnë n'shpi teme. As ti s'ki me kajtën. Oh, Zoti t'rujt, këto vjet që i ki, po sa i mirë koke. Amin, amin. Po njeri duhet me konë për njoni tjetrin. Po, po. Po, hajmë petlla më duket, ha? Ndoshta e hajna edhe halvën, ha? Ju dy mot hani. Po ti qysh e pate emnin? Nazli. A, e gëzofsh emnin e mirë e paske Naze, po tha mund ti, po hajde hyj mrenda e mos po ftofësh e po ta ngjet midisi. Hajde hyj mrenda. O bab, këqyre pak, këqyre pak. Mos po ngutesh pak si shumë. Nuredin efendi, unë po shkoj, s'po du me ju përça me djemtë. Ti rri këtu, unë i bina vesh mrenda me këta djemtë e mi. Ani, bën edhe ashtu, unë po rri këtu. Po, po, pritëm ti këtu, hajde ju mrenda, hec, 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 hajde mrenda, hajde, hec, jam këshirë, hec. Dulla, hajde mbledhje kënë. Hajde, hajde. Ore ime. Nazmi, si e kom marrë që i se të njishit pasha Zotin. Ore ime. Kam lidhje me djemtë e mi babës. Ha me bable se e jona, kjo e shpijës, ashtë, hajde, ja. Që kqyre, unë për katë. S'duhet me jasi, baba ma që thot që ashtu, për e çka ka me na kallzu. O e dis, se me sina që këto, baba do më martu, që ta e ka? Ta di. Ej. O evlat e mi. Po baba ju ka bo për më dhimë, E, e shnitëm po. Jo bre për u martu, jo bre se kam dert, po, po kish met be udhë vetë, kish met, s'kish as burrë, as fëmi, po gjynah bre baba. Mirë be baba. Unë hajde kisha ide më mos ta qenë me këtë muhabet, ama marrë ve du të më tatën. A do më duket kjo? A shpi e pleqve të duket ti, çka të shosh për udhë me i prua? Plus unë me gruje këto. Reve kima me gruje. A e di be besën ku na e dhave kur vdiq nona? A e di çfarë bese ki dhonë? Po, mos ma përmend. A pa të thonën se si të martohet Nura s'likën bander ma vnojnë një muaj. Ha? E shti? Po, E harrove të me knonën, Po, bre, baba, po, po. O, djemtë mi. Ju thash edhe pak merët. S'jam sa për martesë. Po baba vetë, bre, jam. Po shkoj ka pleqënia, po shkoj. Ej, po me bo mu pshurë, bre. Një, ku, ta kam një njeri nga që aty ta kam. Pse me baba? Po, po, me bo mu pshurë, ti ki... Ti Unë, ki me, pa, jo, be, çfarë? ki me pas të rrue. Jo, be. Ti pampersë kemi mi ndrrue, e? A, po, së të mëdhaj në tije. E pas të mëdhaj. E atër ka u martu. Ja. Po, bab, I të gabu e bab. bab, i të gabu. Mos e të keshin halkit me tije. Mos ja trazo kocin nënës të vorat. Po be ma Edhe mos e tradhto. Mos e përmen. Po s'ka dhe ven be, ku ki me shti këtu në shpi? Ja bëjmë qarën, ja bëjmë qarën, baba. E, fundi fundi, çardakin kam e zonë me bloka. Bo, për mu ta Për marrë. çardak po, për çardak po. Bo, kam me të kesh halk, kam me dalë dhe një llaf, kam me dalë. Ma be mos Jo, na korit. jo, Ma bre, be se po. dhe neve ne e merr ftyrën. O, bre, baba. Ma be. O, bre, o, eh, bre, babës. Ma be se njerëzit din si njeri, për burr dine. Çka të ka gjetë me kakao bo pejta be ajo thi gruje? Pa, gjynah, bre, hiq, kërkan bre se kishi, kërkan hu vet ishte, bre. E ti mledh, ber. Mira me i dalën, zot me i dalë, bre. Ajo do të minimu, bre, bile, bre, babës, ku, ku, bre, oh, bre. Ah, Në s'jam razi. Dulla si të ngoje. As unë, unë për në dispozita. Po më kisha thonë gjëra prej nanës. Gjynah djali. I martum shti. E ku do ku do fleshin? Në çardak apet. A thash, çardak po e zo me bloka e zo. Ah, me bloka, kur kanë puna Atëherë? për ti me bloka. Atëherë mu rrezin bëni. Hë, Çka të një bëjnë në po ta si një ti përballu të madhe. As unë, unë, unë nervozova dola. Naske, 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 ah, bre, ah, bre, djem të mi, bre. Kur, bre, hajre, më s'pafsh. Kur drit bardh më s'pafshi, bre. Ha, shkam banet, bre. A be Nuro? Mu dok që më thirë, a mu mu dok? Ha, bre, kush thire tije? Aj, Ka talë be burr, a mu me të një mu nëjë sen? o Nazmi, hupu pa zotin, mos më plasë edhe ti, pe hatjerve. O, vallahi, pa hilem të të vetë. Fol shka ki? Kurgjo s'ka, kurgjo. Me djemtë e mi e kam, me kërkan tjetër. Ho, bre, se tri janë, edhe ti niherë dush mi ngu. Nazmi, më thave, më doket se e kishe një kerr, a? Po, po, e kam Golf njëshin. Po, një akraba bre më ka hupën, e thash dalmi ta gjejmë. Ah. Ha, çka po thu? Aj, mu ka prish karburatori, se s'kish pas problem, hiq tyve. Hiq s'kish, ale mos sidomos për ty. Ka kesh, ka kesh, a ka prish? Karburatori mu ka prish, se s'kish pas problem, hiq, sidomos për tyja. Dy llafe si baj. Je, kurrë mos të kalltë, inshallah, ja Rabi. Le mratë ti, pas Zotit, le. Ojnë, si ku e ke marrë? Ojnë, si ku e ke marrë? Mo e be dritën këtu? Po s'bë! Hau. A që, qki mu kallë, qki mu kallë. Së në kini. Ej. S'del be s'del. Mo, mo e dritën Po kallë. s'bë! O. Au, be. Ej. Këtë këtë gjithë, ha. I në të im do kënë gjena me babën. Më kam, pse? Që si në të i lonë, dhe në zonit dhe një hak. Po, be, po, dhe në zonit dhe një hak. Që shtë jam të thonë, ta menoj pak mirë këtë punë. Po, meve, qenes. Une, po dona pi juve, valo shpinë, a, a do që shtu ti? Ku kemi shku ti? Diku tjetër. Atë kjo është shpia, ku e di unë. Abdullah, Abdullah, mos vlla se gjynash. Mos e ka nevoj plaki për një plak. Ma e men që këtë. Po ku di ti valo culli jebe pashallah në dhe që ti. O Enis, unë nuk ju njoh dhe shumë juve, ama rahatin me burrin tem nuk kisha dash kërkush me ma prish. O, rri be rast, s'ndodh, sa jam unë gjallë, rri rast, s'ndodh aja. E shyqyr. Mani vlla vjen, mani veç. I kam, i kam ndjenjat se jena të hinë gjyna. Kam Kush? në zonë në jak, mbaj men. Ti ke ndjenja. Ti. O, ti ma prevanon, ma hajdut. Se ti, ti, ti mu ko njeri, kishe pas ndjenja, s'ki ndjenja se prevanon ti, jo vlla. Leja të ma vetë, mësë më banë. Hej, Dullo, mos e ti sa herë je sprapën për pa lidhje. Ama je të e tepru. Të fundën herë je të e tepru, ta dish. Mos... Kalle be! Po s'kalle që shko që he, he. Fu. He, unë dreq. Mos e vlla vlla ma, unë pruj pi halkive ban, ama s'u ndëroj ma, ta dish. Më thonë mos ja prish mi babës se gjina njeri. O Enis, me pason ti qa që i mirë, njeri që martu për veti. Ti për veti si martu s'ki ndjenja, dhe ti më nësh për babën, po ane pasha Allah. Ta dish se gjinaj më i madh është me menu veç për veti. Ane po. Kush e? Kuj, ja, së të ja. A? Ja, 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 be, nuk ka të mena, ja. Një me? Ja, ja, dun. E, s'u ka Po qa jam duhet shti? Po ka, po më shka me të bo. E, Mos menu veç për veti jam të thonë. More, si dush me në, si më dush, si, si më dush, që dire kohë, jashtë, qaqë. U, shtremsh, shtremsh. Haj se keme pagujti që këtë shumë po. Mo e men. Po se e pagujnë, kam pare. Zbot be kjo thi, zbot, zbot, ble e kejt. A, bab, çfarë radio ke ble? Unë e kom ble, si ka ble baba, mos i gjina. Dil bre dil, shketëm këqyrë. Dil gjallë i ri, dil që puno. Si jam si ti radoznall. Rahat jam të një vetin. ha. Po, a? Het mëre dil puno mëre, që mëre gjallë mëre, që mëre të i ri mëre. Pu bre, pis me thonë bre, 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 bre. Maj ma, maj ma gajlën ti. Pse? A ka ndodhë në sena? Hej! U ka dhe në kraboja, ma ka një natë e kraboja, o biro! He he! Mo be, po unë i nishna do për të ere jashtë. Po thash me dal jashtë, ti sikur e ki zanat, m'urdhnon. Shko që ati, shko ati, ma mirë thash, po rri mrejna këshire, rahat jam të një vetin. Oh, Nura, Nura i ka prit diçka punë me djemt e vet. Mo be, Po, shka se? E, me ditë të kallëzoj. Po, s'ju shkon gatë. S'ju shkon gatë. E çka thu, a dal be jashtë, ti Ja, shkën tu. ja, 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 Ha? ja, ja, ja. Vonë je birë. Mo bre, Vonë, vonë, vonë. kur qajtë. Po, Si je mirë më duket? Pqele be, pqele be zone mos tani. Po, po. Nuk më varet be veç prej Enisit e. Mo be, mos ban kështu be, edhe dullën be e ki n'hise. Po, mos e pafsha edhe ata bre. E, be, ma pis se ai s'ka. Po pisi pikur se ka lind bre. Kur be ditë bardhë s'kam pas bre. Ha. Edhe shumë be babë, edhe ti u gute pa. Pse bre? As se njef, as se di se kush është shka është. Me njëre, mrejna të mësh. Me ardhë baba vetë me na vra. Po rri bre, çfarë babe bre, ajo 60 vjet i ka. Ku e ka bre babën gjallë? Kërkan se kishte o djalë jem, gjuna bre, gjuna. Thash, ah bre, djalë jem nuk e di be shka pleqnia. Nuk e di. He, kur do të plakni e shifni atër. Po pelanshme edhe me mend tamam be babë. Qysh Gjene be pak ta njofna pak ma mirë. Qysh more me men? Te e pave çfarë çfarë grue, çfarë zonje ke. Hej, ku, ku. Me ban budall me ban. Po baba shkoj ma jo. Shkoj, djali jem. He, një herë mini ka përce për s'kem steqe. O babë. He. Dulla, unë jo. Aj për këtë punë, aj ma shumë. E, pa rre bre qati bre, bre. Një bërllok bre, një mut bre jeni bre. Shti pse s'është dulla, do m'ja lënë atina, po? Ha, kush jeti, kush jeti. O babë, mos me nëse s'kom fol, deri shti me dullën mrejna. Deri shti unë të raspravit me dullën, dulla. Mo be se gjuna baba be. Gjuna be baba, ka nevoj be dhaj be, me kajt një dert, një hall, pleqni, ai do diçka. O mos s'ngon, s'ngon be, s'ngon. E, nuk e dini shka pleqnia. Nuk e dini, nuk e dini. S'ben shpin me vra, s'ben shpin, s'ngon edhe fort. Ja, ja, bre, ja, bre. O, a jeni mirë o këshi? Hec, hec vin brenda, bre. Hec, bre, ti me të noksan me au. Ka dal, ka dal be bacinur. Shka je tu ban kështu? Si me të përvëllu me dhalë? Po sot, so be mirë, hec, lene, të po si so mirë njeri. Po shipë, po shipë, po. Po çka do ti? Jo, baba më qoj, që tash fundi mujit, e tham, ti bajmë parët pak bashk. Fol be ma fol! Ta pagujmë strujën, baba më qoj. E po, beri parët ti, unë të mija të shtoj edhe shka e paguj. Beri. Po, u gjithë të u grina, ej! O, ka e nxejta shloje, ka e nxejta, o ti. Ka dhe ti? More ujën shloje ka e nxejta. Po, po, mos ti me nuk e se kërku sa të pa kuqën, ej! O, ka një bataria ti, ka e kuqa dhe e ma vjetë, shloje ka e kuqa me dalu i nxet. O, ka hi dulla mu la, mi ndru teshat, po sot u dit me shlu ujin u mërzin. Po mirë, po pajtë më kujtë të një, ej. Ma hofri së të bërtit, je kuqe, je ma veta. Ruju, shko më dhe. Ej, kush ta të me hinë brengë, o ti Ka dale me shkon kjo për kjo ke, ku kështë bo, ma ve, gjenosi ku kështë bo. O, dilëm një atë respekt, o, ku pa t'jemi Ka dale, javash, prej pak, javash, e, pas kështë të ma vetë, o burë. Qe, ka dale, qe, loju ta, qe, veç pak. Qe, për një 5 sekunda del, qe, qe. Javash, ku së burë. Qe, që tash ti loju, tash ti e kimi, super, veç edhe një fuqikësh. O, o, Het më edhe të po, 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 po. Het. O, po, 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 po. Bona kla poshtë një zëtë. Ah. O, shumë të të më blova, ej! A janë drejqe ujin? Po. Ma vesh, po, ma vesh, vesh kemo. Oh, mjera unë për ta. Faleminderit, Nazmi Aga. Vesh nuk ka problem. Au, këto. A bre babë sa qatë zor kanë minat thiku pa til mu la. O bab, ki s'ka dit me shlu ujin, si t'ka hi n'kupatil një sat, ven se me shlu ka e nxehta, e ka shlu ka e ftofta e po mo u mërdhi. Mos t'ish kanë Aga Nazmi me ja ndreq ujin, ke të shku poshtë. Kush? Aga Nazmi e de? Ka hi mrena tu la dulla e ka ndreq ujin? Po de shka? Pis e theft pis. He, e, baba, qysh zeha ki babës? Pa, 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 pa. Halli Nazmijes me lujt me djalin ton. Me djalin ton me lujt, halli Nazmijes. Ah, bre, kam mërdhit, bre. Unë që dy, tri javë s'jam la. Ora, vetëdija ja, gati. Ja, ja, ja. Ha, djalja? O Dulla, je mirë, o Dull. Ka temperatura? Po temperaturë më duket ka, që atë zanë gjumi. Eli, Eli, hajde se keq jam pati. O Dullo, kush është Eli be? Kush ajo? O, o, ndërëm të baba, s'e di kush ajo. E di, e di ti, e di. A be, është... Rribe ti... O Dullo, kush është ajo Eli, apo më kallxon ajo? Dullo, e gëzofsh vëlla vjen. Ha, ha pse? A erdhe Eli, ja? Jazëk të koftë, o Dull, jazëk! Ha, ha, ha. Nëse, nëse. Po i nëse, ka dalë. O, o, ndërme veç, o, dalë veç pak. Oh. Apo, jo s'di dhe tjetër se me fulbe. Jo, ti. Ondër. Uf, të be. Au. Eh, more pisa, shpejt zu haki. A pe shef? O, ti, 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 dushmani jem jeti. O, ti, ma pis burrë se ti s'kum pa, be. E, majmun një thëmë. Pse be bab ja ban këtë keqe? Ah. Pse be ban kështu? Eh, mirë ja bona, mirë ja bona. Pa. E, e, ze haki babës e ze. Nuk e di se është haki babës. Pa. Ka i dul ai dreq Eli ondër. Ka i dul, ka i dul. Nale Adis, o Adis. O Adis, nale be. Fol. O. Fol shpejt. Se sytë s'du me t'i pa mo. Po, ktheu se këtë kam me të kallzu te shpia, ec. Hmm, ke me më kallzu. Pse s'më ke kallzu në fillim? Ku je kanë ma herët? Po unë e bojleri s'di si me shlu, ujtë s'di si me shlu, ti mu ma vetë. E be, hajde, mrejna kam të kallzu krejt. Po, qika po di me mashtru, po. O, valla be, nga mu, krejt muhabeti kam, kam të kallzu, hec, hec O, Dull, lej se janë nise me ato muhabetet e tua, ma ishti muhabetet. Hajde me vakt jam të thonën, se krejt e mënu që shumë me mla, masën prapë ka e nërë të une. More Dull, Ti s'po m'jeshe mirë mu m'do këta. Hec more. Hajde për të mirë, shnet. Hau be, Eli, që kam bone be, ej. Edhe në ndë bone problem be, au be. Au. Uh, uh, uh. He, janë nisi mu shkaravit nëpër oborr. A thu e lave ma? Ha? E, a peshe babës. Pse be ki këtë kamën e ranë? Që zen haki babës, edhe akshami nuk e zu bile. Pa, pa, pa. Pse be ki kështu kamën e ranë? Pse be këti seri ndodhin kështu? Që është e ka nafakën. Gjynah be të më dhimë të për. Valla të më dhimë këshire. Ki gjanisit e vajtoj është. E mire po, ka, se haki babës, o djali jem. A be ti haki babës, haki babës, ti mos, mos, mos një gjynah dhe ti. Gjanis është ti dhe shkojt e bleje në sherr, klasitat me ndërkurtishit. Një me kë përmejna sherrin, ki djali Nazmis ma ta smetrin që këta paguj. Paguj tha se mundën me e nalë strujën. Ta paguj dhe të vita ndrejt që satin si mra gjeti ti. Ta vjedhim, mos paguj në mo. Po, po me rengenin apo e kam e bo. Me rengen. Ani, ani, mirë është, mirë. Ta paguj e bënë. Jo be se mi dha gjysat e pareve, mi dha gjysat na takojnë neve. Nuk e kam për tjetër sen, kanë me na e nalën, ne kena me met pastruj se. Ama mos gabo me mos i kallëzo se kena me ndreq satin. Jo. Muj për muj masi ne ja marrim ne parët. Jo, edhe e pagujna veç, veç taksën e pagujna në sa ven. Që, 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 që? Jo, be, babe, jo, be. E, a kujtohet. Nuk e di se me ka ka puna zgjina. O, hene s'o fillimi, be? Eh, eh, hene s'o fillimi është. Eh, hene s'është fillimi. E, more Nazmi, more Nazmi. Ene ki djalin duket lole e ka. Po, valla po. Ja. Po, aty djalë. Ka shkon rrota pare e dyta. Shko, po. Ku po shkon? Po rrëmë sa mi kam të bo ma be. A me pagu strujnë? Shki të paguj, be, bo. Shki të paguj, be, bo, shki të paguj, ja? A ki në çadër, be, se anë shimi? Qyre mrenda, valla e kom lonë që aty. Qyre si ta gjesh. Ja, kishi s'do më nalë. Shi vjeshte, be, si? Qashtë, qashtë, qashtë. Shko, bon. Hec, hec, Hajt. hec. E, ajo që një, u banën rahat. Mu s'um jetohet këtu. Ose, ose, çelma një çajtore që mos t'rrinë në shtëpi. Po ku je bre ti për çajtore, po është një zot. Po të si ki gabret madhet. Pse be? Po edhe ai vetë se ka pas çajtorën, me qira vetë e kanë shlue. Çka je tu folë kështu? E, ti si je për çajtore o bir. Aty shahen, rrihen, hupësh në çajtore. E di unë. Ua, ani, ani, çelma, tana e shof me e maj ajo. E ku po do me ta qel? E shkoj mo. U kry, s'kthehet mo. Po knej pari be bab, ka sa dush me qira. Veç çelma ti. Po ti, hej kuku, po ti as qira more s'un e pagun. O bir. Ai, po hani more, ta provoj, ta provoj. E mirë, e pagujte ti strujën. Ah, po be. Ja bash e nisit parët. Po? Tha bjerë me unë e shkoj e paguj strujën. Ai, kujt ja paske dhonë? E nisit a? E nisit be? A kallzova, e nisit. Po e njeh bre ti e nisin bre. E njeh bre e nisin a jo a. E njeh mirë e nisin po të ves. Jo, s'e njoh. Qysh bre s'e njoh? E nisi, e nisit bacit Nur. Atij ja dhash parët. E sheh ti e pagun ai a s'e pagun e nisi. Ma hajn, se ai nuk o. Na paske marrë në qafë more bir. Ani be? Le ta provoje mos ta paguje. E sheh tana masaj me kanë ka puna. E subhanallah. Mama, po ta hajnë ke qetrin sy. Leja babës këtë punë. Po çona une, edhe një 2-3 saat kam pak punë diçka. Leja ti babës. Ajte, se e di une. Do lë këshyre babën, ma e kryet naltë. O, së më do të mu të avoni, ba më shkje dhe kjo gruje qaqë më usos. E po dolla, ti babës i bone problem. Nuk më la me mori gjën, bre. Se nëna më dhimet, për që ta nuk lash? Po baba, nëna e ka bre vendin e vet, e mo ka shku, mo. Po, po, duhet me të dhimt baba. Baba duhet me të dhimt, to du. Oh, të kish kon nëna gjallë. Kishe pas dek ti, nëna s'ish martu. E, a ti s'e di, baba. Ka dek nëna jote. E, pse fole ti ta disa për Elin? Pse e bone? A, ti di se baba qysh jam, unë jam i drejt. Nuk rrej, unë, ja, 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 nuk rrej. Ti ja, a, kush je ti, kush je? Kush nuk njef ti, shtrejt pagun, ha ti. A, dhe. Ma dolla, ma bre mësim babës në rak. E shesha gjetë. E di shka? E. A e bëna një marrëveshje me ti, se kërkush s'a, bile as Enisi mos ta dije. Dolla, çfarë marrëveshje? Kallzëm babës. Ti? Ta marrsh aty nga. Ama të shkosh te baba Adisës, edhe ti të është të vera Adisa. A po djali jem po, nuk e di be, ku rrin, as Adisa, as ajo India. Ne i gjejna, ama a be dakord ti se? Dëlla, nga babës, mos mendo se e kam harru nanën tone. Po baba, po vetë u plak, kam nevojë për një pikë ujë, për një hizmet, edhe për shka mos me, mos me marrë Ingjën. Po be, s'ki faj se edhe unë s'muj, po a, a dalmi? Ama, Mos gabo me qërë këtë muhabet, diku. Ju, be, ju, be. E, e, e. E sha, ne dinë që në ngusht pak, po... Ja bëna qarën e nisin dhe, dhe rrëtojmë dikun. Po, babës, e ndreqmi na jotë, e rregullojmë e ndreqmi e nisim, e qojmë dika. Qështu ja bojmë, hajde. Jo. Na s'ke, na s'ke, ndalu, na s'ke. Na s'ke, ndalu, ndalu. Ndalu, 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 na s'ke. Oj, na s'ke. Hajde se mos të sjell tërma teposhtë, se janë pajtu djemtë, janë bo razi. Ja, Nuro, mas disa vjetëve me të bon problem me djemtë. More, hajde, hajde se nuk ndodh kurgjo. Kom folë me djemtë, besom. Jo, jo, ty be me ato djemtë e tu s'muj me rrnu, kurqysh, sidomos, që i vogli shumë ka ranue. Po çka t'i bëj, bre? Evlad, bre, e kam. Nëse e largon qatë voglin, nashta kishe rreziku. Ma ban hallall. Po ku me çu bre pisin? I vogël bre ashtë. Nejse, s'ka problem. Mo ku të më shofsh, se s'po du me qitë, as ty problem, po as vetit. Edhe, hiq mos më fol. Nalu be ta mendoj. A, bre, a me përzon. Me përzon po thua, a? Ti din, s'po të tham me përzon. Po me to, ty be, s'un jetoj. E, s'ki faj. E, pisi se here, më ka shti me fjet nëpër çardake. Më ka shti nëpër borxhe të mëdhaja. E, sa herë më ka marrë ftyrën, aj. Pe përzoj, pe përzojmë pisin. Shyre more çfarë në foki plaki. Dolo. Ha ha. Ani nga jo fishkja nëpër oborr tem. Hey. Dullo? E Adis. A erdha? Erdha valla Dull, erdha. Dullo. Fole. Ngo tek ne. Unë e kam ardhë me t'i kallxu do kushte. Nëse don ti m'i pranu, mirë është puna. Nëse s'do, shnosht jemi. O, veç fol se krejt i pranoj, veç fol. Këshyre bo Dull, nëse don mu kanë me ti, nuk kisha dasht baba jot me jetu me neve. Se pe shoh se po kshir diçka me na përça, s'po do me na pa mirë. E, po kur të thojsha unë ti s'më besojshe mue. E për qata Dullo, nëse don mu kanë me ty, të lutna babën tan largoje pi këtu. Ha. Ha, se shtia ka të qepin unë, që. Qaj të bo, bo ti? Hej! Qaj të bo, be? Dullo, hajde gitla, hajde. More, kujna gitla, be qaj të bo, o ti? Unë po tham gitla, kujt pi thu ti gitla? O, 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 ka dalë, ka dalë, ka dalë, o, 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 ka dalë, ka dalë, ka dalë. Mare be, mare be ç'keni tu bo be, mare be me ju një dikush be ç'keni tu bo be. Pa një ty be plak be. Që be kjo, sa herë me, me prish planet, sa herë. Shere, shere bre ti mos ha. E, një herë be merr shans, një herë merr shans. Edhe, edhe ki, ki, ki ma prishi krejt. Si, si, si gjilpon qefini Po, dhe po. më bone. Ha, ha. A po më kallzoni krejt se çka ka ndodhë. Ama krejt me më kallzu. Tu ditë. Folte, folte, folte. Nga baba, se më të kallzoj i pari. Po, po babës bre ajo kish në qëllim, veç ta shti njëherë mrena, i? Edhe pata me ja mush menën me dash bile dullën ma shumë pi krejtve. Po, po. po. Që, që? Që, kështë. Leve në të fole? Po, vallaj, po që ta kisha menën, une? Po. Edhe? Jo, jo, mos më mshef, kallzoj, kallzoj që ka thonë. Fol be fol. Po, po më tha, si dush me ardhë me nejtë unë te ti, më tha, djalin e vogël largo më heke. Që, e që për babe kina, që? Ah, edhe ti pranove, po më në razi me e këtu më pishpia, po, për, për, për një njeri që s'e njeh hiç. Po jo bre baba, jo bre baba, sabër pak, sabër, sabër. Po një kisha qëllimi veç zvenë, ajo, Edhe të ona, ja më shna me në dy qyshone. Bile, bile me dash dullën ma shumë. Fol ti dullën? Po vlla, që me folme në tonë e që aty, në çardak, kur gruja më kish lu erdh, a pasës erdh. Kur erdh, tha kete kete që që kështu që kështu, s'ge tha, ja mu, ja baba. Kur e pashën e këtë mat, i një gjëna gje, ma be. A ti ki dash me përzon babën për shtëpi, a? Pë, pis be. Po gjëbe me përzon ai, të është të mina veshë, mare. Se mare pi asajna. A pi babës? Po baba, baba si ju ka bon, o ti. Male vlla dhe ti. E ngove baba. E ngove me veshtë to. Çfarë derexhe baba ka marrë? Ma i mën. I knaqet kojshit be, i knaqet. I knaqet be kojshit be, në çfarë derexhe be kemi ardhur be. I knaqet me material të ju dhonën be. E, e. Ja, baba, mu kërkush s'më ka pa, bre. Beso, as kërkush s'ka një bile. Po, veç unë. O, më një mesune, krejtve kam, kam ju kallzu ta dish. Majmun, një the, majmun, ti me kallzu krejtve. Se në zorje, ha? Shere, edhe mu më në kabat. Mirë kje. O bir, po shkojnë për ma pak djalin se gjynah. E thash, të marr një djalë në të rije, se gjynah. Po mos t'i ranojmë me bëm naj sen, këta kojshit. Jo, bir, se po më imët, gjynah. Shkoj ta marr një djalë, shkoj sahura, bile, rre pak që me neve, se pe di mo që është po Ani, ani, bab, qysh, qysh thush ti, a, s'a problem, a? Po. Qysh ta more menja, s'a problem. Ani, bile. Enis, çka thu babës, me u kthy prapë te shpia vjetër, shti dimën bre. Po shallën, me gjithë men e ki. Ma jo, jo, këshirë, këshirë, e ki një me a? Po bre, po, po, edhe këtë Nazmin... Tja do më ngriba gja. Nga bre, këtë Nazmin, së së pe po të nosite Nazmin bre, ma bese ta hire bre, sy s'du me ja pa. Për inati kam më nejtë qëtu, edhe agje nuk thejnë të ngrina. Këtu ma ngati kina këtë senet, a sa për Nazmijën, sa për Nazmijën, pi ditës kur na e la këtu, që qaj Tahiri që thu ti beter se Tahiri, e kom di se kam me na gjetë. Mirë e kije. Se ti e gjete këtë shpi, se gjeta une. Për inati të rejës të më dese djali, ti e bone këtë, për inati djemve e more. Çështje, maje. A, bre, djali, bre. Po cili babë bre mendon keq për evladin e vet. Gjema një babë që mendon keq për evladin e vet. Shumë gato, bile. Që? Me mu, bile, është është. Ti? A ke të e mi dullën për një ingje ti? A ke të e përzën dullën për një ingje? Reve mos ma qëtë gajë, bo. Reve babë se se do më një dikush marrë, thënë kështu çka ban ke me babën e vet. Po jo bre babës bre, unë deshta veç sa me hi mrenda në shpi, se unë ku e përzomër e dullën, ko, ko. Re, re veç pak se kam pak punë. Nazmi, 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 Nazmi. Nuk kam vakt. S'kam kohë. Dy minuta be na ja be. E nisa. Dy minuta. Më kanë thirrë me shku me marrë djalin. Po të shpije be po së në cënë djalin? Jo. Do me shku me marrë djalin te dajtë e vet. Cënë djalë be? Po sa gjembi kiti? O Enes, o ky s'është mirë. Ma shumë shkon rri te dajt, e më thënë shkoj ta marrë, se ty be ma shumë rri na gjena. Ai nuk është bash, pede, nuk është bash tamam. Nazmi, nesi, mos nuk të marr vakt shumë, po du me të kallzu diçka, veç ti se s'e jam tu e majtë, plasa Nazmi. Hajde kallzo Enes. O, loto kum fitu, loto, loto, po s'e di as baba, as dulla, as kërkush nuk e di hiç. A di be sa pare t'i kum fitu, o ti. Jo, he. A thu sa është, sa? O, nuk e di be, një milion më duket, se kejt i kum rrok, kejt, kejt i kum rrok, kejt, Nazmi. O, hallall të koftë, Enes, nafakës nuk i di, Enes. A gjë ke pikur lu, që, shti kismet. Që, sham kallzoj, një milion. Si dihet kur, po Nazmi. A i ki një 5.000 marka, deri nesër, deri sa që këti, ma, jo të ngushtosh, si të ngushtosh? Po ti tha një milion me ki fitu, mos një me mu Enes. Nuk i japin be nanën një kashtë, ke shpia gjem të ardhë, në pa kalu 24 orë. Pa i bo verifikimet, adresat, këtej dhonat, nuk i ipshin. Deri nesër, t'jap edhe tepër diçka. Po mirë be Enes, a s'janë shumë 5.000 marka me të dhona? Një milion janë shumë, o, ti parameno, parameno me polici, tha, kina me t'i pru, deri te shpia, që mos të bëjt atentat për udhe. 5.000 marka të shumë, nesër, nesër, tash tepër kam me thonë vetë diçka. Edhe që të i lipë që i kam i harxhu edhe 5.000 marka. Veç ti marr, ta zbuti pak vetën, dullën babën edhe me qëta 5.000, se mi marr direkt 1 milion, mundet me në ratë fikse, si në mësune me shumë pare. A kështu e bile 5.000 për gjithë natën i majna qëto 5.000 edhe që edhe me në ardhë, mos na bere, a i të kuptu? Po. Zemër është kjo. Ani, ani, po t'jap, se 3.000 i dhash Satit për fakultet. Ja be, ja be, so, në t'i marrë Suati ato. Mu që të një, një 5.000 minutë, deri sa sa nesër të Nesër mi kthen, O Nazmi! ta dish. Edhe nesër ndoshta e bëjnë një banket thirrë në këngëtar në sen të festojna. Ti ki më konë në krye t'venit aty. U kry sot, Enes. Shumë bre faleminderit, valla po. Hajde, u kry, hajde. Hec. O, Suat, a këtu koka? Po be Enes, këtu jam, hajde. Çka je tu bo? Kur do që, të në. Ngo be Suat. E zatejta babën tanë, po edhe me të mitë të folim ase mora vesh se na kishi pas met një 3.000 marka borxh. E shti e pash babën tanë unë ishte shku, po mërzitshëm ish diçka kujt edhe si nervoz se tha shkon n'shpi tha Suati t'jep, i ka tha Suati t'jep. Po, po edhe mu be më duan be për fakultet. E di, më kallzoj, më kallzoj, ama tha, derisa të kthejna une, tha shko, tha merrja Suatit, tha sos punti, masane, tha unë mirë na vesh me Suatin në shpi. Nervoz ishte, bile edhe kur të vinje mos ja përmend ti me njëre, se ish mërzit me vllavin tanë diçka. Ai tha t'jep. A të kuptu? A nërë, mas i ka thonë që shto. Jo, unë pse e ta? Do më thonë, ka, ka e mora vesh të? Rri, rri rahat, okej. E, që shtu ne? Edhe mos ja, mos ja përmend me njerë kur të vinje. O sos? O sos. E, që shtu? Ja, sa, ja, sa, e. Ay, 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 ay. O, lumi ki çfarë ëndra sheve. A unë kanë e shoh n'ëndër, babën tem. Allah. Po leje be më të shoh gollubat, leje më o, leje më të shku. Po mirë be vlla be ti, ah, s'sheh be se s'jam kurrka unë hiç, a, hiç s'jam mirë, a. Çka ki ba, i smut ti, ja? Po si i smut, bo ti? Po, o, nuk jam i smut, ane. Po ju më bëni mu smut. Çka ki be vlla? Po, s'e sheh be vlla se më ka lënë gruje dhe unë i mërzit që Kryen të naltë, kryen të naltë, e ki vllavin, e ki babën, Mos gabo me të pa të vujt, a kuptum? O, veç sa të marton edhe një herë. O, deri n'ditë kam me rreh. Edhe ki me pasë si... Mos me përdor dhunë ndaj grave se pasha zotin e di çka gjenë. Gjynahi ma i madh është. Gabo edhe e sheh. E ti marrë dhe që të parë dhe komunë që i kum shejfën, e kam e gjetë një tjetër, ki me pa. Që udhë të këqija do me ima të para. Bash udhë të këqija do me ima, bash. Kam i përdor, këtë senet e këqija kam i përdor. Edhe... Kina dalë këto e parët vetë i ki lonë te soba aty. Budall. Jo, be çfarë soba, s'jam budall në t'i lonë te soba. He. Po ku i ki lonë be? Në podrom be vëllai kum shefën e rre rahat. Unë thash mos va ki ndrru venin pi n'podrom atëherë, a të kuptu, thash. Jo be. Jo be në podrom i kum lënë qaty. Jo be. Gabo, hi udhëve të këqija ti edhe e sheh. Po e nëse a do me më nervozua çka puna? Ej, se valla se me ti strizës, sa të më zonë veni ven më. Të... Vëna zmive. Oh, ku shamë ki baba dimër? Djali be. Djali. Kyre ma shumë të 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 vetë. Si e ke emrin be? Dullo, s'më fol kës, s'mund është, s'më fol. Abi, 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 abi. She, abi. Vetëm qëta e di, abi po të thotë. Çka e more, çka e? Abi. Abi, vetëm që këtë llaf e di, abi, abi. Baba e ka djalë. A në Dullo ti? Ka po shkon? Që, dola të sosi do punë të mdoja që të pak. Ani da, ani. Hajde se qëllon po shkoj ka shpija me djalin. Ej, ko si ti në moju lamu, bre? A hala gjallë qënke? Po shke e bo more besharet, more, as vjen marre, bre, ta hirë, bre. Mësile, mësile, ti pas ke met me folë për marre. Po shka ke ly bre në oborr tem, bre? A nuk e theve qafën Amerikë, bre? Jo, nuk qesh në Amerikë. Po ku dreqin keve? Në Çeki qesh. E pash iskën si punonte. No, bre, a po punojka iska? Po ishte po zëngin i madh, ej. A, edhe pi mrena, paska mujtë me bo zengin, a? Ti, kush të ka thonë që jo mrena? Tahir, ej, ej, një dunjo more e din. Aj, më shërdhashin krejt. Fol, fol, hajde, hajde, sha, sha e të lypë, sha ke ardhë. Ka pe lypë? Nazmin po e lypi. Nazmin, Nazmija këtu pari s'e ka udhën, tjetrën onë e ka Nazmija. Edhe kështë shka, mos mos e në këtu pari, anite. Ah, po pis bori e bre. Ko, ko, ti shka ka bo, more ki? Si Adem Demaçi. Ha, vallaj bash inati po m'vika. Halli këti! Ha. E, kush je ti? Kush je ti? Unë, unë jam. Ta, shka gjuhë. Ha, vë të tërë? Ko kështë bo si Charlie Chaplini? O, Nazmi, zor kam, zor kam. Zë, po që, hajde, që, apo do të qojmë WC? Hajde, që, që, që të ngatë kam WC-në? Ti s'pe din, tjetër zor kam, tjetër zor. Ha, bë të tërë, për pare kija. Porzë me se edhash, porzë se edhash, e një që të 5.000 marka. Po e di shka? Ai nesër m'i kthen, e bëna shumë. Kush? E nisi? Po, po, e nisi. Hajde, hajde, do t'i kthej. Do t'i kthej. Hajde, hajde, hajde ina mrana, bërëm të koftë, hajde. A ina mrana, qu. Me kam forshëve? A ti ku ishe? Po ti ku keve se? Pi ka nite ti që i kam Po folur. drumin be keshe pastrova, deri shtem po drum këshire dur. Nëse i lajta pa ki pastrova. Tahiri bre, Tahiri kish ardhe, je, shka ish bo Tahiri me sheshir, me pantolle, me, me, me shtof, ku, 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 sa inati m'ka ardhë. Pi Tahirit. Pa, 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 pa. Po mirë ba, tha që ka shku jashtë kja, a, a, kur pas ka ardhë? Lesa ata, sa mu livdu, tha djali, tha zenë, vjen e kështu, e kështu, e kështu, e punë të madhe kish bo djali vetë. Iska, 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 ti i besove? Po i besova kur e pash i veshëm bre ish bo si zotni me atë sheshir, me ato tesha. Po të kryqi kush be jashtë i marrë në Evropë, këtë të kryqi kush be shkën veshën be. Ma be, ma be, ma be. Po I thua, ma be, Po thua. po një dënja bre e din be këtë jashtë. Po nëse besëm interesant për atë, qa shumë mallim kam për Tahirin. Haj, ku, ku, me detalli. Po jo, të pas ka ardhë inati sa dush, po s'kam çka me të Hajde, bëjë. bre, het, het. Së më që i kanun. A në bëtë të herë? Qysh e kalove anë i pare? Po mirë, be, mirë. E ti e shka djali pak, e vizitova i pash. Shumë mirë. Tu punu, a? Të punu, të hakat, shumë punë kishin, shumë mirë. Bësa kishin qetë firmë, Qy, qy, të vetën. qy, qy, qy. U çudita. Bravo! Si kish njërë në ardhë, a? Jo, më çfarë të ardhme. Pa që xhenet ishte. Of, of, of. Mirë, po, punëtorët kujt ja len? S'kish kuj me ja lën. Po. Hallall ju koftë, a? Kur së dy këtyre haramave që hinë nudhë. Kush, kush është haram? Nura, më të tërë. Ku ku po i poshtër i shkon e Nura? Ai, hi, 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 hi. Veç unë jam ilaç për atë pjesë. Po, çfarë e mirë jatë puni këtu pani, më të tërë. Ti tha duhet të më bësh konak një djavë, ashtu ka thonë Iska. Dushtet e ti të vi. Ja, baci Tahir, bash sot, keshe mora djalin te dajt. Mm. Masi ta qoj te dajt, vjen atër ti. Ma Nazmi, djali më tha, shko te Nazmiu, ku më fol tha me ta, po, shko te stresi. Jo vallahi, ai as që ka fol me mu bile. Po edhe mos me të majt, më ban problem. Mos ashtu, unë dhe fle me këtë djalin, edhe ashtu ashtu, e këshe, e këshirë ka njerë, se se shka ban. Ani, po të tërë, ani. Po rrim, po më imër se plak je, e ja bojmë. Ti mësoj unë të, të, të mangësit Nurës, ta dish. Ej, ku shkon bo ti? Alo, o, o, frafurk. Ku je tu shku bo ti? O, ku shkon? Ku shkon bo? Op! Hej, budave, oj. Duhet shka bo be? Kurgjo be, rrejpa djalin Nazmis. Shka be vlla, ki ra n'bela? Bela be rash, Me kam be? Me djalin e Nazmisë be. E pse jam shohë, be, shka bo? Po vlla. Po u sjell ke vlla kënena unë fol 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 ai hiç. Unë o francuz, o gjerman, o. Ku shkoj be? Ku Po, ku e shkoj di, be? be, shkoj Ku tani. shkoj be? Ec, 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 shko, ec, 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 ec. Ti ma ke, pse be ti, a? A, pse? Të shpije më të po! A që më smiju pak një pari? Pisa të njerë, pisa. Ato me... Po vlla be, po s'ke be ki? Mos luj me mu ti se valla ti e ha. A thoj djali Nazmijës? Po djali Nazmijës, është. E po? Jo ki. E tjetër është. O dull. Suati që kjo djali Nazmijës, mos luj me mu jam tu thonë. O, Enis, o vlla. O e di që ki është i Nazmijës. E po? O, Nazmija e ka pru edhe një tjetër e ka këtu. E ka në rrefi ti be. O, a tjetërin be e rrefa? Po pse e rrefën Suatin? E s'e di valla te. U gute pak. O, ti ki levritën, ketë be ki levritën. E, kush jam ato trim? Që mi ka rrejt ato trima? Tu të gjem që mi ka rrejt. Dulla! Dulla? Po dulla! Po, a? Po be. Ti mi ke rrejt janë ta? Po be, unë jam dulla, po, unë i kom rrejt. Mirë be dull. A të kallzova se që kam djalën unë? Ha? A pas ke harru? Po, po, më kallzove. E tana pse me marrë djalin? Edhe ato të dytë. Nazmi, Ha? me më gju mu, thirre policinë. Po çka jeni më ledhë bre këtu bre, a me sikur me pas darsëm në oborr bre. Kanë ardhë, kanë ardhë me na kërcnu o bab. Kush me na kërcnu? Kush bre? Tahira, ti a? Hajde ti mos më shërda, po rri, hinë më na. Eh, Baci Tahir, të lutna mos më ofendo babën, a more vesht. O, Nuro, a s'o gjynah? Tu ti djenë mi kanë rej. Kush bre ti ka rre, Nazmi? Kush bre? Djemë të tu. Kush që tërkush? Djemë të tu. Po se ka hinë o bore, edhe beke që snike. O, Dullo, o, Du. Da jem nuk fol. Po ama u beke që snik. O, ti djalë, këto që s'folin, edhe nuk nin. A e di ti këto? O baba, a, a një masë shto? Po, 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 po. Vëlla, nga baba. Edhe njerë gabon e prek, të mësune. E qafi, o. Hej, në emën të babës, une ju lipi falje për këtë punë. Edhe në emër të familjes. Ne lipna falje. Pa dhe pa, jeni mësu ju, bën mundësia të lipni falje. Tahir, për dy dakika më me lishu oborrin, se ta marrë ftyrën për akëtëne burrave. Yeah. Ah. Ah, burrnin që e kini pas ju. Hajde, Nazmi, hajde. Hesni, hesni. Pelaj me që kaq, edhe mu ishallah s'ban puna vajtë. Mos dojnë në t'jo puthin babë, pas e i keni lip falje. Hajde, babës, hajde. A bre djali, pse bre e rrethe? Po gjynah bre do të me të ardhë bre. Po baba, se kom ditë be baba e mu më tha, nuk fol, nuk më tha që nuk nin. Ej, Allah. Dush me ditë, o vlla vjen, be. Dush me ditë, Po me ditë be Po vlla. dush me ditë, be, se këto të ngratit, këto që nuk folin edhe nuk nin, o dull. Po ki hin gjynah, ba, di çfarë gjynah i ki bo, be. Po, po, po. Tahiri valla. Erdha të në oborr, unë, unë e fishkëllov bërtit, fishkëllov bërtit. Unë, unë kom menu se prej nati ma ban. Ngoka, me bo, me të një. S'un martohesh, o budall, jet pa martu. Shte mos më mërziti mu një tjari si me kajta. Hajde. A di çka e pështash mundet edhe me i sredit natën. Ah, një me, a? Ko, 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 ko. Valla, unë e tutna me dalë në vece natën. Ja. Ja, nëse e bëjnë para se me ra me fletë, mos më bahet. Ah, me nati. Nevoja është si cigarja. Bash ti kur thu që sonte s'ka me mu bo, ka me t'u bo. Ah. Enis, shele. Gabimi, gabim është. S'ka atje, do të edhe me pranue. Apo do la? Po me babë kalzër. Pa një me babë, që ki plakushi, çka lyp këtë Nazmija? O bre ki pisi, prej djash këtu. Ki ka me na bo do një sen, po na duhet me konë të përgaditëm, ngoni ka. Ai s'ka ardhë për, për, për mirë, për, për do një bela, për do një dreqllëk ardhë ai. Tahir mo! Tahir bre, Tahir bre, ah bre. Pa thu pse ka mejtë këtu se? Ja. Në që po tham, këtu ka me krizë diçka. Veç do të më kem gati na, u bo gati më po. Në që po tham. Nazmi, a ja bone këti pisit plak, si të mësova unë ajo? Au, jem tu prit momentin, E ka hongër që kështu. Do t'ja marr ftyrën si në televizor. Bash qashtu. Pa të kada, mos u gjut në një herë. Po, po. Kadal, kadal. Pa, punë të mira e kanë ashtu. Po. Jo, jo. Asgjë s'e din se çka kum bo. Po i kum pas të shetramatikës nënës teme, sen s'din. Kurgjë nuk din, hiç. Tani, Shoja ati prevarantit, Enisit, a kuptu më, e? Edhe ajtë se ka largë. Tutna, po më hetonaj, shka po të me menja ty, ha? Shka po thu? Bano, në mu, go, go më njëherë. U, ko me mshti me vra vallahi. Unë jam këtu. Ti, merr ftyrën, po e pirë. S'është, kush e di çka. O, baci Tahir, të marrë të kanë ato ftyrën, të marrë të kanë. Po kam merë bash që ki gjallë se. Ti më duket të të gjem, ti ki gjendi halla. O, jo, o, që të të kitron është. Jo. Edhe pendin e kanë këput për inati te. Ish kështëtje. Levre të të angoj babë shapata. Duhet me përcjell situatën një. Momentin që hyn Tahiri në WC ti nale ventilin e ujit me lera. Ku e di more unë kur hin Tahiri në WC? Hyn, hyn. E, se për darë kanë pas pasol, unë e di edhe pasolit i kom qitë si aj. E, kur të shifsh në ren në WC të shkush. Po, ti, po, po, ti kime va përzi, kime va trazu zorrët këtë, vaj çka kime ju bo, be? Dasht, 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 veç për i në. Bash, bash tenxheres i ki qitë si aj? Po, vallaj tenxheres. Pa, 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 ku të ka shku me po, dhe shumë e një të hazër, atë veç se, veç se s'ja ka nisë. Ti rri hazër. Edhe dhe çka është me mira. Ha? Ventili bash te xhomi kupatilës. Kejta ti ka me... Shkova me njerën. Hec, hec rri hazër. Po ti mos u sjell kënë parit na diktojnë. Jo, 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 jo. Ti Ti rri gati babës. Unë e këshiri për cellën. Shkova unë. Hec, hec. Ha, po gjelem, ha. Barkë po them, ha? Ha, po gjosh, haki. Marë, si më duket edhe mu është më përziti çka barku. Kadaleve thash, pritni, edhe mu pi parët, po thash, hajtë ta qoj gjalin një herë. Hajde, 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 më shpejt se plasa. Ah, be mirë. Ah, be mirë, po gazeta im të po. Ah, be mirë. Kada, mos e ngutni. Ah. Një zë! A e bane babës? A e të një? A i dhe ma, hajde, hajde. Po a e di, a e di për sa ka hongër për ki? Edhe vetë mos ha shumë. Kadale, ban sabër. Pa thiri, me ma thiri, thiri. Po e thira, po nuk nin, nuk nin. Po, hajde dhe hin, hin, hin mrena. O, ka dal, ka dal, po tutët, se po tutët, më sen. Që ta e kam une? Obe, obe, hin bre, ma të qite jashtë, së së në marrë. Hajde, vi, shetë mo, hajde mo, hajde të dojë. Hajde mo, ma shpejt, metën tonë. Sua, të birë, hedh me shkëmë me ma një shishe ujë se ku kanë ujë për sherr. Po, hajde për ma, hajde. Si, si, si është në lujti? A unë e qëti? Ka dalë me bacë daj, ka dalë. Ti me pem pas, kush ka me e gjithë këtë tepsin këtu? Ka dalë. Që, që po për ti? Dhe ma kojnë, gjithë këtë tepsin. Unë gjove, unë gjove. E ja ka more pak mundësi ma qetësi, be shka bre kja, pa zarë për ju dokët be, që ka kështu shpërthin barë bre. Aj, hin, hin më në aty Mjaft. O Nazmi, dil, dil se të vrava. Ah. Pret, bacë Tahir, pret, javash, plas edhe unë im të plas. O, ti djalë, unë e plak, dil, plasa, s'muj mo. E, qështu bësit. Vjet po shkojnë, ka pleshnia. S'ka, s'ka me shumë. Ja, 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 ja. Ishalla veç shnetën ta kena. S'ki shka ban. Be, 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 be. Ho, ho, mo, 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 kukën e rytin unë pasha një zotë. Na mund qafe. He, po do në... Dua, dua, het, het, het pak. Het, het. Çka ma ban të stirë, se do që likin pare për cigare. Ai, ha. Ha, be. Dulla, Dulla, pse e ke dhonë vetit voglit, këtu në bahi, me këtë bume. Kush ja ka dhanë, marë, të që një javë jam të e lipën, këtë ja, ja ke dhanë. Po jo, marë, çfarë ti? Mërë djali, djali e kish gjetë. Ish për pak këtë e kësë gra që thash, mo, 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 këtu në bahi. O, mos më thuj se e ka plasë, më ka qërë zja. O Dull, me pas plas, e kishe një dhe ti. Aman, merre, hup më mos ta shoh. Hik ma qafës. Ti më kjo më kallzu se çka me bë. Të lutna, të kish kujdes. Qështu po tham? Ha, se, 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 e di unë, ha. Të kish kujdes. Aja dha e pisit. Javash, bine për ja shkula, veshin ja shkula. Mirë ja kjo po. Ku ja shkule veshin? Dullës, dullës, ja shkula veshin qashtu, këtë në bon kahër. Oh. Jo, jo. Ki pasheri jo të tjetë në më në qafë, jo dulla. Bo që të herë, ma ti fjalët, në konak të eminije. Aj, aj, pa gjumë kini janë gjithë natën, aj. Ah, na rrim deri vonë me djemtë. Jo, jo, ato biles. Mm, djemtë, djemtë që mi pate, lumeti. Ha? Si jeni, a jeni majrë? Majrë be? Kjo shpaja a e juja është, ka rajni ju? Po be, ne rajmë këta, pse? E, babën tonë si e kujnë? Nuredin. Nuk e njoh, ja. Po unë jam vaj pi larg edhe jam i lodhët, a ka bujrë me ardhë pak me pushave? Hajde, be, hajde, rajmë pak që të në vli, hajde. Hajde, be, si kani ja vënë hajde, bujrën. Po, Qa ke pis? Po, a! Po, hajde be se po t'il njoni, ej. Kush o bre? Kush është ai? Pa, sone be se njo. Une, a, a, a e njoh une? Po, jo, jo, kur kur se një më duket vllavja saj ingjës është. Po bre. Thuaj që s'jam këto. Thuj. Po, i kallzova se këtu je, hajde. Ose të hajde. Po, po, hajde se unë jam këtu, hajde. Po, kush be mu tut be? A unë mu tuta? Pa ja bre, më s'ka ardhe me ma dhonë ingjën, po në se du, ma. Ja, ja, ja. Ko do i ta qojë? Ja. Ai si të gata për qesin, e ti thëmë se du. Hajde mësë. Se du. Se këtë më përqa me tyje. Përsa nuk dal. Nuk dal. Ja. E, babe, ti më duket se fufka, fufka. Hajde. Hajde. Hec, hec. Bujrën, unë që që këto. Taj si e ki emnin? Mos qesh, hali se kom unë të pajti. Nuk di të fole. Nuk di të fole. Kujshi e kina këto? Aha. Kujshi e kina këto? A që kjo është baba jota? Që kjo, hajde baba, unë që. Hec be, çu, hec të shpejt. Shto baba, hec, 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 hec. Mik, mirë se ke ardhur. Mirë se gjeta. Ha, be. Hajde që të baba të shkoj e pasha Allah, mos na pengoje këto. Se ini benura, ini majrë. Po, mirë ka desh zoti, po dhe jemi mëre po ma dike. Po be, normal që i ka kallëzu. Po, më kallëzun. Mashallah, majrë kone edhe me vaton kone majrë. Po, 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 po. Po, që këtë se në marrë vesh ka të thonë. Po, po, thot për shpijën, dhe shpijën e madhe e pam, shpijën e mirë e pam. Po, si në të e shqit mërë shpijën, a? Taj trauku, se nuk marrë të gjithë shpaj une. Une jam misafir, ko marrë dhe edhe erdha këta hina pak. Ngoka, do shtë ka kallzue. Po, krejta bo pa qëllim kjo. Vetë bre ka ardhën. Vetë ka ardhën në shpi edhe, bile edhe djemë kanë pa. Apo, edhe djemë kanë pa. Qëtu i në konur? E që tu, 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 bo ma vetë ka ardhën edhe, Po, vallaj. Valla me zër kur gjo s'kina bonë. Ja, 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 ja. Baba s'të e kish ma ma bet një ditë rëllaf edhe, që të masë ne edhe ne po. Unë jam dëshmor i rastit. Çka je ti? Dëshmor i rastit. Dëshmitar do të thotë, svedok do të thotë. Aha, aha, aha. E, po. Që këtë voglin edhe me mbra nuk e mirë ka vesht. Ha do me vrati be? Taj, hiq mos fol ma majrë. Me këtë qjakin do mirëm vesht une. Fole burr. Pushka top të boft. Unë e pik faj nuk kam. Edhe kërkuj si kam shku me i ngajt mas. Po. Po. Vet në ka ardhë neve. Vet, vet, vet. Po, po. Vet. Babës. Po, qashta është. Unë jam shumë i knaqët me djalin tënd. Majrë më ka prajt edhe më ka përgjave. Po nis. A, a, ta e, e kish shpjenua? Jo, më unë veç e pruna mrena se ish lodhë gjinaj. E, ku është robi, pra? Cili rob? Po për qatë që ke ardhe? Unë nuk e di, veç më ra udha edhe unë zati e kam me djalin tënd këta. Çka të thamë, çka? Shele be ti njerë. S'fal. Mërema, s'ke veti për ata? Por ku e kini llafin, muhabetin, se ma keni tallajt, kash me mi keni marrë mend krejt? Te, kërkuj s'ki për mu martau? Nauk be? Edhe unë jam pa martau, a kini dhe një a? A, po ti s'paske lidhe me atë punë. Jo, më duket jeni bo tre me një, edhe jeni të lujtë me mu. Ngomka, hajde him mrenda, se nuk e kam zakon me lanën e misafir jashtë. Po, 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 hajde, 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 E, a e të një dhe putere, a po mu punë duket, a? O, o, bazita e, këto në rëveta, këto në rëveta si të bonë të tretë bashkë, në të fut bashkë rrinë. Ti e por zotin. Henes, henes kemi njohë se kush janë. E, e mërë baci Tahir. Unë me ato shumë mirë u mora vesh, e dajtë më borën kishe bashkë si jo ma mirë. Në zorë janë pëtive, e dajtëm, cëlla e juja për jo bjenë, anë majtë anë djatha, E lamë këshirë majtë. Që ta është? Vesh mirë. Shumë mirë në mërë vesh. Jo, s'na ke lonë që tonë, s'na ke bon që tonë. S'e di, unë s'jam të marrë vesh me këto në rëvit. S'e di. Si dhe? Pa në në majtë? Po. Po ti, po pse e pranove pa udhë? Po se me ndovo, baci Tahir. Shumë i drejtë, hajde thash, t'ja lonë qështu, ato nuk e menova heq. E di çka, ato, ato me mujtë, edhe pantolat po, t'i marrin. E di, edhe shko më e keqa, më shtire me bo be, me bësatu gjë me dëmek, qështu qështu, këtë e banëm hazër, dhe cërë, tha, me në lëshu. Si? Nura, a na besën e dhamë që u kry, vetë tha, Nazmi tha me na lëshu. Edhe, me qështu? E di çka, unë, dhe shkoj pak në konak, e të, të bëmë si për, për gjyna, sa t'i morë vesh punët. Këshirë be baci Tahir mujsh me bo naj sen, vallahi billahi, me mujat më shpi, me mujat më shpi. Rriti, hiç, mos, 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 dem. Lemi mu këto, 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 këto pisa, këto, këto hajvanot. Te ja pitetove, keve? Jo be, jam midis Shkupit edhe Tetovës, mi bojane. Allah, a prap në shajtja? Jo be dëllë, jo be dëllë fshat është, ç'është e ka emrin fshati? Katant, katant, Bojana, katant, ka një jesh, kina rashin e majra, s'ke ndaj për Bojanën kur njëherë? Çka janë dhe këta? Jo, Draçivec, Draçivice, Koliçane, i mi kane, e dim ato ama që ta vëllës, se pa na Jo, mirë, be Bojana është e njoftën shamneshët e majra, i kina rashin e majra. Hav, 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 hav. Njoftët në Evropë i na me rash. Parin vend. E një me, a, a ki ardhë me shit rrushë, çka? Na u be, mra udha kënde pari edhe thash qëlloj a ka pi tonëve a pi tjerëve. Na, na, po, po që bajram, na jemi shaj, shaj, sa vetë jemi këta. Ne jemi pi tonëve. Ti e njësë prej ka po folë bëjanë që kështu ti, i ka mësove ti. Kam patë me shkollë të mesme shok, kam patë në pjagjën është. Jam ca, diti foli ka pak. Interesant, ha? E nëse, a, zërë me me mësu se kanë interesant gjuhë. Po të pëlqej ka, ha? Pa be? Kështu. Hajde, bëjnë. Hajde, taj, hajde. Një tjetë, a ka bujrëm? Bërëm, bërëm. Bërëm, bërëm. Hajde, hajde. Hajde, bërëm. Kada, kada. Hajde, taj, bërëm. Opa. Ah, një tjetër. Mm, Tahir, Tahir. A di se kuna kjo votë? Te omne 24 orë nuk nale gjygimi. Ja. Po më herë gjënka. Po nala ma betin. Po. Vazhdoni. Na be, qashta muhabet. Atë gatë muhabet kishim. Nëra, ky vëllai jot nuk është, ha? Jo, Tahir. Ky është një mik i jem prej Bajane. Dhe ke zarzën e nuse për atje, ha? Jo, bre, Tahir. I pikë qefit e kom bo. I kom bo konak se qashtu e kom zemrën. Ja Allah, burrë me temel ishte Nura. Nura? Po që Tahir, a të folin djemtë a jo? Ej, sidomos Iska. Po ishte bo firmash i madh. Çuditesh. Ja, dhe si të për filmash, numër një është. Tahir, a muj me të nimu diçka unë ty se ti për qef nuk vjen bre te unë, e di unë. Folni biz-bize, ju ngatini, në katundar. Po, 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 po. Po fol me baci Tahir? Ej, po s'kam çka folje. Ju vazhdoni muhabetin që kishit. Tani Tahir, hajde udha martë koftë. Dola. Ah, e pleqni e virane. O, hupi be, kuku. Hej, me bo me më hupi. Ngo be se me dur të mija ka me të vra, hej. O, se di be. Me dur të mija ka me të vra. O, o se, se di, qysh kem bashk, veç, veç mu largu, edhe hupi. Ku? O, Hej, me bo me më hup djali, mo e me shapata, me dur të mija ka me të vra. Nazmi! O, Nazmi! A do me zaptu oborrin, a? Ha? Oh, lebre, poshti, se se, për, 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 për. Që? Që? Më ka hup djali, më ka hup. Qa me të rejnë, që me ki djalin? Mëraj qetri? Djemt e mi, hajde të ndihmojmë ta gjejmë djalin sa ma shpejt. Hajde. Ka e në Ha? Ku e ki lënë herën e fundit? O se di be, veç dolëm, bash dolëm, se di mu largu edhe hupi. Bash kem, se di ku shkoj. Qysh me paj, si shme i vogël për Pa, më hajde, hupi? hajde, hajde, hajde. Po lemër se që kjo, që kjo është më e hup sa i qetri që ka hup. Hajde, hajde ma shpejt. Het, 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 het. Ja, ja, Nazmi qysh be. Nazmi! O sot! E të pas kënë vra! Hes Nazmi, Nazmi. Hes më Nazmi. Nazmi, bënë i fort. Ku ti pa unë i kjeshve një zamijave, ku? Unë thamë se kanë vra në vend tanë, kanë desh me të vra tije, e kanë vra ketë. O, pisikor Tahiri, e di që ka me ndodhë dhe keq. E në bashkë të këto ka ardhën. Dulla, merre gjenazën ka. Që më të shpia? A unë e vejti se në me bët gjenazën, unë kapuqi muj me e majtë, valla. Ej, më njerë me ma përzon Tahirin. A e gjetët bre? Po, vetë. Ha? Oh, gjallën shkaj. O, papa, esme ma e pa, esme ma e pa. Nazmi, gajet, Nazmi. E kanë vra, babi. Ma bre. Oh. Ndoshta kanë kujtave që i dosh ndonjë hajvon edhe e kanë vra. Po ta, me se gjetarët e kanë vra. Ah, virve. Haj, e kina dyshimet e para. Tahirit. Po hajde të organizim. Ta qërëm gjallën të shpia gjenazën, re. Ej, ta kthejmë gjenozën në shtëpi se s'ban kështu me Elonën. O, Nazmi. Ba... Më thëtë, më thëtë, pas ka flet gjallë. Ta dhefsha gjalin të dhefsha. Da, dhe, me, mi ka qitën, o. E disha, e disha o babë se akne parit. Hec. Që shka me flet, unë me natën, si me tu tut piktina, unë. Se dhe s'kom piri më ki bo. Hajde shtaj një dark, na e kini borq që e shpëtoj gjalin. Kur dush, se edhe Tahirin e kam musafir tonë në shpi. Mos u ngushto Nazmi. Jo, jo. Këti i thash. Po, ku hupët ju? I, na hupi për ki vogli. Mezi që kena gjetë. Mezi që kena gjetë. Ja, po s'ka këtu të vogël. Nuk shof kani. Qe ve qe, kë, që s'un fol, që kë ki përpara. Këta, këta të Nurës ta kanë bëkat. Ja, mos i gjëna, bile bashkë dolëm e gjetëm bashkë. Ata, ata ta hupin e në bëhen të mirë këshe e ta gjejnë. Edhe një herë, ja lëshon dorën, sotit, unë e ty e pam pam. Mike, unë me hes kadalës, faleminderit shumë për konakin. Po rrim bre mik, se valla jemi të mërzitshëm për muhabet bre. Jo be, dëshkoj se qashta e kom punën. O bab, mos u ngushto se ku me ditë qysh i ka punët. Kurkush s'mundet me ja ditë hallin njerit tej. Po bre, po, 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 mirë be kem të bo muhabet, për ta i thash me ndejtë. Nauk, se e kom shajt një arë, edhe këtë parët i kom me veti e, e në udha është e gjatë. Aaaa, valla. Me m'ngu mu mos rreziko. Shti di më në, herët të rotë. A ki autobus, a s'kije? S'ka faj baba. Rri sonte, nesër, sa të dali drita, shkon, bile nuk ta majna gajlen, se shti herët të rotë. Ja që tash edhe po tha mos rri, hec sa ma herët, sa është me dritë. Edhe unë qatë e mendojsha, sa është me dritë që të nisëm edhe ma rahat shkoj. Ej, mos e merr në qafë lejen e të fleje këtu, se ne të bo mizerë me bo me i do diçka për udhë. Mirë e ka djali jem. Rrim bre sonte, rrim boj muhabet. Po valla nesër, në saba, shkon. Nauk se une nuk kom rake për të fetë. Kina pijama pa na qetë. Ha, pa, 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 pa. Atë gajle hiq mos e mba. Qatë hiqe, hiqe, hiqe pi kryes ketë. Bajram, mirë e ka djali, rrim bre sonte. Do bëj muhabet, do pim çaj, ane do të pjekni edhe kompira. Gjiz. Ha, pa, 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 pa. Rrim. Maj, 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 Eh, eh, eh. Ti, të to pijame. Dulla, hej. A be? Çka je tu bo që si mrejnë aty? Po shka me hi be vlla mrejna se në shirqa njerë, se në mërsha vesh, dhe dola sot mira me diçka pak. Gjynah be, gjynah be ingratish be. Valla po mu ka dhimë, shumë mu ka dhimë të. Shumë mu ka dhimë gjynah. Pse be vlla gjynah, gjynah, a më thotë jap një 50 mark t'jap se nësi ja gjynah. Mos gabo! Pse? Mos gabo mi dhënë pare, jo se pare të i mrejna, unë ja thash edhe i thash, pi vllavit tem i ki, 100 bile ja thash. Thash pi vllavit tem i ki, e pi, pi, pi ati dullës. Po një nuk i përmend mu. Po, pse, s'do me të përmend me vlla, s'do me të livdru në që këse puna? Jo, be, shumë mirë, be, lëk. Ha, be, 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 i mirë, je, valla, bila, be. Po, be, po, po. Po, gjynajt, më dhem, be, më kam mërziti shumë. Pse? I ngra, pi largi, shi kish ikë me autobus me ketë. S'kish me çka me shku shti gjynaj. Po? E, ja vnu më zonë, tam flen këtu të na. Jo, be, vlla, i që s'ka vend të na ikë, be, be, sa, mos bana i gare, i të nena. Po dulla, gjynah, po dull. Gjynah, be, dulla. Ha, çka të bëjnë? Vlla, çka të bëjnë? Çish kena me flet, kallzom ti mu? Thash se me neve i shkreti hiç s'ki hi aty mrejna me i bo muhabet. Thash, të flensh të bile një natë në çardak, të flensh, ne të flejnë e matë aty mrejna. Më të jashtë me fletën atë, po dalli ja. Me fletën e jashtë, po je be. Po. S'vën parasysh hiç. A di çka? Ha. Unë po flen çardak. Ti flej me ato, hajde. E. Unë të flen çardak. Diçka më ki pet laf, mos ki në e plan esna, veç kallzom. Jo, babijës, jo, be luçkeme, jo, be çfarë te? Jo, be lorë, çfarë te? Unë ti du me të pa të lumtur veç. Unë s'du me të pa ti mu më me heke, me fleti, mu mërdhifës. Unë të flen çardak. Po, një sa sa. Hajde, Lush, hajde. Hec, hec ti. Shko shefe, bën muhabet. Sa i lip. E po, me, me kërka mos e bën ma. O, baci Tahir. Mos. O, baci Tahir, ngo mue. Shka p'e shti vetit thirrë? Shka pa shtu nga të në orë? Bash që tu. Shka p'e shti vetit thirrë? Që thënë thirrë në kamë ishtë një. Bash prej inat. Prej inat, do t'ja thaj zemrën Nurës. Eh, Nure, Nure. Jo, unë me shku po, ko me shku. Po ty be, me në që thash, thash, ta marrë për veti. Demek, ti, ti po më del kundra meja, ha? Jo, baci Tahir. Thash ta marrë, se të gjemi kam, thash, ti rahatoj. Po as njani nuk e ke sagllam, ej, s'e le vetë. U bon, baci Tahir, jetë të mranu, po, ani, ani, unë po shkoj për ves. Hiç s'ka problem, po shkoj për ves. O Bajram, a rrim, a ndoshta e lodhë dhe ti dhe mirë me fletë. Ha? Për mu, Për sa pak. Për mu është këtë njësh. Kur doni ju, mund të bina. Kisha thonë me flejtën se edhe na ka lodhë djali Nazmi se pisi. Po bre. Valla po na ka fku. Po bre, po bre na ka lodhë ai pisi dhe neve. Ah bre, shka ta boni ai. Pijama ta mi gjetët mua që kësha si jom dëbina. Jo, be, që? Që pijama? Jo, jo, që, që. Jo, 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 të mija ta. Luki, ka qef të luje. Ani, he, po. Jo, jo. Do të thonë pijamat, i marr pijamat edhe... Merri pijamat. Vaj, si të ne? Po, po. Hajtë shko të, të, të ndresh në vendin. Ne. Misafirë, gjëna. Misafirë është. Se të baka nami, pse të flesh me pantullë, Ha, thonë. ha, ha. Pis. Me bo me një panikon. Me siguru që ish mos me dishu të unë bile. Kush mi ka vedh paret be, ej? Paret e mi kanë vedhën. Ha, o lorën edhe mu mi pas kanë vedhë. Djemë të toa? Po, po. Që ta të shme mojta ju? S'u kesh bre, më s'u kesh Sa ke pjanis. Pa dhe. Nazli. Egzosh. Më s'u kesh bre, më s'u kesh bre, më s'u kesh. Qa kam unë, qa kam unë, kam një fjalë. Nuredin Efendi. Shi, më s'u kesh. Unë qa kam të na unë ti... Deri këtu. O, a jeni mirë kërshi? Hec, hec me hinë bre. Ha, nuk san mete ti me. Ka dalë me Edhe njerë, edhe njerë. Kja fjatina. 5 sekunda. 5 sekunda të luajmë se kam shumë se jam dukur kështu. I kam mirë. Ske, ndalu, ndalu, naske. O, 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 bre, o, bre, ah, ah. Oj, naske, ndalu, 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 ndalu. Ti mirë? S'ka ki qetë. Mirë dhe që asërë dhe se më Po s'ke be ki, qetër ke. Au! Më fali, më fali, se unë i keqë. Po, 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 Po zotin ja realizohet dullës. E mirë, mere me mirë, e mirë mirë. Ja, bëm si ta, si ta boj para se me radhe, së mbavët. Ti të të gjemë gjindi alla i ki, ja? Nuk ka keq këtinga. Nuk ka keq këtinga. O, jo. O, që të digitron është? Jo. Ai, shumë fort të kërë. S'muj me ik, vallaj. Fol he pushka tok të bo, se pik foj s'kam kërkan s'kam dal ta ngaj, unë e vetë mërë para shpije. Kërkun së më vetit. Valla kjo të pri. Valla i ki. Hajde. Ne, a sa më mësu në gjua, se shumë pëlqej. Edhe një dhe më fare. Dulla, po për filmash numër një është e dina. Shumë e fortë. Ha? Mirë, nuk të kjasë. Mirë, keni. Mirë, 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 po. Mirë, mirë, po. Aj. Mirë, A më në me vazhdu të qish? E ka dullo mere gjenazën, kra, dere të shpia. Unë mi thonë dullës, a? Po, Dullo mere gjinazën kra për ma të shpi. dullo, a dhe ti shakije. Hajde be, hajde. Hajde. Dullo, ti, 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 të vekje dhe ti. Dulla. Në gjënon. Aj, këmë, Ajo, ani, birë, birë, ani, birë, ej, një të birë, një të birë, dhe me për me ata. Kam kujtau se të një hajvan e gjyetar të kam ra. O, mikrofon s'kiti. Që nga që nga që, për të një aksion, ti hajde shko, jo, ti hajde shko. Ftoft keni zonë. Jo, qashëm, jo, jo, veç këtë. Pa zonë, pa zonë. Ashtu nëse që që. Hajde, hajde, shkojmë. Që i më ashtu do. Se ki ki hup t'ja kishtu dorën vëllavit tënde me ki hup.